si ke kaluar këtë ditë njëra? E mbledhën ndonjë çik veten, a ke fjetur ndonjë çik gjumë, na tregoj çik më shumë. Për zotën, mirë më mirë, jam munu me fjet, po me tondetën në kozoni fjesë i habitshëm, nuk e pritesha që do të ketë ton këtë reagim, se kur dola ajo është, domthon, sa është, nuk e di sa ditë koha që kam dol, po veç intervista jam dhuan për ditë. Kjo është e fundit, më saj du me tret telefonin. Do të është telefon. Po për zotën, ja seriozisht jam, as kam shumë të bëj si punë, jo vend që kaloj, nuk mujta më shkute portokallia. Bile hedhaj video më kishin shkruar aty, hemull, rrit e mend shoh aty. A din ti dhe me talon telefonin temi 24 orë. Ata kuptoj çfarë. Do pak edhe reatin tënde, as orën nuk e ka ndryruar me çan e the. Ja po ta pandrohet vetësh edhe i. E kalon me orën e verës dhe kam i praporën. Nuk e kam ndryruar se kam 2. Hajde ndroj të 2, këtë e ojë e rikur, por kur tani thotë duhet ndro orën, ai thjesht ndron orën, domethënë një jetë. Tani po në Shkodër si të pritën. Po mirë, më mirë. Mirë, në përgjithësi mirë. Çfarë komentesh, more? Pozitive, për derisa jena halo këtu. Ves njëri nuk ka prit mirë, qeni. Oa, qeni, më kishte harru për qeni. E kam rritu në qysh 3 javsh, me birbërn e kam mojt. Duhet e me, ja afrosha vetëm gishtin. Të shatë pak dhe ti mështojnë dora. Ka përshtime që ke marrë energjinë e shtëpisë dhe pra ndekat dhe është kafshoj. Unë kur dola, familja në kishën velipoj, se s'dite gjo kur se kam e dola, kishën ikte motra, ati ishën me nusja me fëmije me... Motër në me këta. Edhe erdhe prej Tiranës, i thosh atij shoferit, atij shoku që ishte tonë pru, i thosh urgjent deri te shtëpia, sepse kam lënë edhe një klysh të vogël. Edhe dusha me pas sa rrit klyshi për këtë 25 ditë se kisha me gramaturë ushimin. Doan, më duk si më lën jetim, ja lësh nuse si thosh kimi çit kaç. Shkova te shtëpia, i klyshi mirë kishte marr, kurse çani i madh nuk njihte më, duhet më marr. Përqendse përmend edhe nusën, bashorta jote Jona. Çfarë të tha? Dhe jo vetëm gjërat e mira, na thua edhe ndonjë kritik, nëse të ka thënë. Po jo, më se ti mendon. Jo, më se mendon se po të ketë një kritik, mund të ma thonë. Po jo. Dhe më se po qeshi, por ne. Jo. Për mas me mërzit e kam fjallin, okay. Sepse na mundun akshu me marrë me të mirë një tjetin. Por nuk ishte ma se unë ata kritikat e gjonët i poshtë direkt, sa dola poshtë video në por, hina lexova komentet, shumica ishin pozitive dhe të shumë smëndhime, kontrolue, me në gjuhë që atët njënë e që atët tjetër. Po fëmijët e tu? Fëmijët mirë ma, vojzam njifte. Ata dy tjerë, fytë njerë. Vojza nuk kafshojnë. A i vogli, atë të vogli në pusha dhe ikte me vrapa. E kam pan televizorë dhe shumë është, a i televizorë. O tanë, po tani që je VIP, keno i benefit më shumë për shumë në gjë falas. Të marketi lajgjes të këtë ju. Jamë. Së mbaj me hatërë? Me tonë dhe të, jo, se po bëjë si këshu, VIP kam kanë gjithë mund. Kam kanë VIP i letë, jam bërë pak më ironë, ta pa letë sohem prapa dhe pak. I të shë, me tonë dhe të me këta policinë rrugore, me këta i kam po asë shumë marë punë, nuk më kanë bezdise, nuk më kanë ashtu. Tani edhe më mirë. A, tash jam mirë. Tash i tash vonë zunën me telefon në dorë, se unë se përdori kur telefonin, po kisha vu navigatorin, pa. Se unë jam shumë, unë di vetëm zogun e zi në Tiranë, po, unë di vetëm me shku mu sjell të zogu i zi. Kas, po, mësa kush në i rruga, në i gjo. Pa për zotën. Rrodhull më vipa. Isha të kërku një rruga dhe kisha telefonin kështu të e po, kur tak më zunën, po së po, 6 policë, më boni me tabel, shu. Edhe u afrunën tonë për herë, sa ula gjamin më dhe dore, më dhe bravo, më dhe po për kësë thosh kam punu. Kemi ca shok të burgu që du me të taku.